Rusë, ne si opozitë të gjithë kishim kërkesë që të shkojmë në zgjedhje, por forma e preferuar e partive tjera ishte që të shkojmë me dërreqet kryeministrit apo me besim, do të me shkarkim. Ne e dimi tani që nuk i kemi votat si opozitë me shkarku kryeministrin, se sikur do të kishim votat, nuk do të kishim folë për datë zgjedhje, po kishim shkarku kryeministrin, sepse nuk e kishim leju ta dëmtojmë me tutje Kosovë. A keni vullnet ju prapër të shkarkuar kryeministrin, ato votoni kërë shkarkimit? Kurse, normal që gjdo kohë dhe të votojmë për shkarkim Kurtit. Pavarësisht kush e merë iniciativen, edhe sot me naftu me qenë dhe ora 2 natës, dhe të shkojmë me votu me knasi, me shkarku këtë kryeministër i cili i ka dështu. Ka dështu në siguri, ka dështu në integrim vendit, ka dështu në krijimin e lidhjeve të reja me botën për kundra zjedhjeve të ura që kanë qeni i ka shkatru, ka dështu në diplomacinë e kemi po që gjysa, ma shumë se gjysa në ambasadave nuk kemi përfasim, edhe në një pjesë tjetër që kemi me ushtruz dhe tyre, ka dështu me përcjell inflacionin, ka dështu në rritjen e pagave, rritjen e penzionev, ka dështu në gjitha sferat e jetës me cilën po ballafaqohen qytetarë. Ne jetojmë Kosovë gjithë, edhe ne kemi po me qëfar balafaqonë që të dorë tonë. Ashtë një varfri Bukurest s'kajshme në Kosovë, sepse pagat për ertë fundit jënë rritë Kosovë, ta më në rritjet pagat që mund t'i thujmë, kër ishte kryeminister në atë kohë Hashim Thaçi e minister i financav Bedri Homza, jënë rritë në vitin 2011. Edhe Zëri Kurti i ka rritë pagat me leqë, pra me leqën për pagat. Nuk jënë rritë pagat, kjo ka bujë farë loj balansimi, që mundu me bu një loj balansimi, po shumë kategori jënë dëmtu, për rritjet, që edhe nëse kemë pas rritje, kemë pas diku ju kanë hek 50 euro, diku ju kanë shtu 50 euro, atër kemë pas rritje deri 100% poks. Për kur po flasun. Por të flasë për dështimin, unë mendoj që nuk ka dështu Partia Demokratike, ka dështu Kosova ka pas një shansë që në shtator të vitit ta kemi një kryeministër të ri, ta kemi një qeveri të re, ta kemi një vizion të ri, dhe ta kemi një kryeministër i cili jeton me problemet e qytetarve, jo një kryeministër iluzionar, si që është Albin Kurti. Këta, ta shpimbyllit temin e dështimit. Zoti Kurti pastaj e bëri një farloj tërhekje taktike që nuk preferoj të shkojmi me vetëm me një parti për shpërndarjet parlamentit, kurse parti tjera opozitarë nuk pranuan me shpërndarje se konsideruan me drejta apo pa drejta ato e kanë pas analizën e tyre që pëjboj një favor, zotit Kurti. Ne si Parti Demokratike e kemi dalja është egos personale dhe nuk kemi shqyqua cila është forma, po kemi shqyqua cili është qëlimi. Qëlimi jonë u konë qëlimi që dhe tjetë dhe i qytetarët të vendit që këtë qeveri mja ndërpre punë të këqia që ka i bërë. Ne pishojmi. Apo i bje kjo pra që ju mashtroj pa Kurti? Dhe gjo. Ju po thoni veta ju tërhosh pra. Dhe gjo. Kurti, nëse thoi mashtroj Kurti, për mendimin tim nuk ka risi. Se Kurti tash e ka... Por ashtë risi që mashtroj ju pra. Kurti i ka mashtru 50% qytetarëve të vendit edhe ja ka marë votin me do kauzat të cilat asni kauze nuk i ka najtë mrapa kër u bu kryeminister. Asni kauze si ka najtë mrapa. Apo pranoni që ju ka mashtruar pak? Unë tani nuk mund të tham që ne si parti, ne jem parti institucionale, jem parti që jem shtetë formuse, kemi organet partiz dhe organet e partiz demokratike, kanë konstatuar që takimet janë normale që të ndodhin edhe unë mendoj dhe preferoj që takimet që ndodhin mes liderve, partive politike janë normale me ndodhë. Kurse, ne... Premtimet në takimet anja janë normale. Dëgjo, ne kemë pas një kërkes që kemi bun këshillë drejtues partiz. Edhe ka bo dhe kryetari jonë, këtë rasë Mebli Krasniqi, që ne du të shkojmë zedje për me bo zidje. Për me bo zidje për qytetarët e vendit, du të shkojmë zedje. Kërkesa jonë është pa mund shme të realizohet, pa pas votën edhe të partive tjera, jo vetëm të opozites, po dhe të mazhoronëse, sepse në tishtë vetëm vota opozites, ne më të jeshim shku në zidje.